Krejt do t'ja nxjerrim publik edhe vazhdon me e bo edhe sot. Pa vërtet. Edhe në gjithë urrejtje, edhe në gjithë adavere. Edhe ata që po e mbrojnë, janë qasi, zakon, sa, po, janë zakon. Ju lutem, qysh ka më, po, po, me rejtë, të shohë, Mos e ky po. Pa si, Deputeti Ozan i qeverisë do të parlamentare në sjelljen e sotme në zhvillimin e seancës plenare ose në ndërprerjen e seancës seancës plenare i është duke deklaruar se është përdorur jo parlamentare. Zoti Haradinaj, ju lutem ulur në vendin tuaj. Zakon, po e shumë fjallë media, që po vinë Ju pare me kërkoj që të uleni në vendin tuaj, po përdorni gjuhë jo parlamentare. Se s'ka akuzu me shku. Se s'ka akuzu me shku në kërë. Do të i shumë qytetarë. Ju lutem që të uleni A në din vendin që më tuaj, thotë zoti kjo, Haradinaj. që e ka shpi pare për qytetarë, e ka shpi se s'po mujnë në shra, se s'po mujnë kontrollon. E kështu ka me shkume, ju lutem, e kontrollore nuk lejojnë mashtrime. Kemi ardhur si deputet, kemi ardhur me ky punë që na ka bërë. Po veç të kontrollon për mashtrime të tilla nuk lejojnë. Vazhdojmë me rendin e ditës.